Familia tha që i vazhdon të prese të përcjell mysafir të shumt që shkojnë për vizit në buroj të Skënderajt. Një shtrëngimdore me babane ish presidentit Thaçi e ka bërë edhe kryetari Bashkësisë Islame të Kosovës Naim Tërnava. Miftio i Kosovës ka thënë se ata që luftuan për lirinë e vendit ishin të gatshëm të jepnin edhe jetën për atë. Ata cilët e kanë veshë uniformen dhe kanë rrëk pushkën dhe kanë dalë, i kanë dalë për para okupatorit ton, armiku ton, sigurisht që ata, si në zhargonin popullor që përmenet, e kanë shkere veten me dek, sepse aty nuk e din ka të vjen. Tërnava ka thënë se çdo ditë po demaskohen akuzat me të cilat po ngarkohen ish krerët e UÇK-s që po mbahen në paraburgim në Hagë. Sigurisht që këtë që ndodhi me shërimtarët nuk është pritur nga askush, por ja, ndodhi ajo që ndodhi dhe ata vullnetarisht ju dorëzuan edhe gjykatës Hagës për të vërtetuar ato shpifjet dhe trillimet të cilat janë bërë në adresë të tyre dhe besoj që edhe ballafaqimi me gjykatën e Hagës atje do të dëshmoj se ata do të kthehen së të pafajshëm brenda familjeve të tyre. Ditë më parë, familjen e ish presidentit Thaçi e kishte vizituar edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Ish krerët e UÇK-s po mbahen në paraburgim në Hagë tash rreth 2 vite, nën akuzat për krime lufte, derisa organizatat jo qeveritare dhe monitorues të këtij procesi kanë alarmuar për shkeljen e të drejtave të njeriut gjatë procesit që po zhvillohet atje.